Jemi kthyer në pjesën e dytë të Spotlight, jemi me kryetarin e BDI, Partia për Bashkimin Demokratik dhe Integrim në Maqedoni me zotin Ali Ameti. Kemi folur në pjesën e parë në lidhje me gjukatën speciale, me paraqitjen atje sot Hashim Thaçit dhe të Jakup Krasniqit. Ndërkohë që së bashku me mua është edhe kolegu Mentor Nazargo. Do të flasim në këtë pjesë të dytë, siç e lajmërova, edhe për politikën e brendshme. Janë 33 deputetë shqiptar aktualisht në Parlamentin e Maqedonisë. Kryetari i parlamentit është shqiptar, ministri i jashtëm është shqiptar, zëvendës kryeministri i parë është shqiptar. Gjithashtu, në perspektivë, në periudhën tranzitore, do të jetë prapë një kryeministër shqiptar prapë përpara zgjedhjeve të ardhshme në Maqedoni. Një pesh specifike që shqiptarët nuk e kanë pasur asnjëherë më përpara. Apo jo, zoti Ameti? Po, shumë e vërtet, Alban, që shqiptarët hap pas hapi, shkall pas shkallë, janë gjitur. Dhe të ashtu si që thate dhe ju, kryetari i kuvendit, ministri i jashtëm, zëvendëskryeministri i parë, për herë të parë, në historinë e Maqedonisë, në të kaluarën, ministër të mbrendshëm, ministër të mbrojtjes, dhe jemi shërbyer jo me politika folkloriste, por jemi përpjekur të jemi racional dhe substancial. Mendoj që shqiptarët kanë përparuar, mjaft edhe pse ka shumë punë për të bërë, rreth përfaqësimit të drejtë ke digastere që akoma nuk ka përfaqësim të duhur të shqiptarëve, por nuk është e pa arritur, sepse gjërat madhore kanë lëviz, shumë paradgjykime të cilat kanë ekzistuar janë shuar, dhe shpresoj që këto vite që i kemi e përpara do të jenë shumë të mira në drejtim të përfaqësimit të drejtë të shqiptarëve, edhe nëpër ato digastere ku ne kemi mangësi. Shqiptarët sot i gëzojnë të drejtat e një kombi, kanë gati tre universitete, duke llogaritur edhe Universitetin e Evropës Juglindore, që financohet tani më gati me 1% të lartë nga shteti. Kemi Universitetin e Tetovës, kemi Universitetin Nën Tereza në Shkup, një ëndër e shqiptarëve që ka qenë, kanë policinë shqiptare, kanë oficerat shqiptar, kanë administratën shqiptarëve që u shërbejnë shqiptarëve. Mirë, po, kjo është përsa i përket të drejtave dhe institucioneve, po ekonomia, aty është baza e gjithçkaje. Si ndryshon ekonomia e shqiptarëve në këtë situatë të re? Mendoj që edhe në fushën e ekonomisë shqiptarët kanë përparim. Më duhet ta them, kisha një takim para ca javësh me një ministër të viteve të 90-ta, ministrin e financave që është Maqedonas, dhe më të merroi kur më tregoi se si kanë projektuar, se si kanë planifikuar që shqiptarë të përjashtohen nga privatizimi i ndërmarrjeve, dhe realisht ai bënte një autokritikë, realisht ai e shifte si një çështje tepër të gabueshme që më vonë tani shkaktoi edhe luftën. Do thotë, nuk ishte vetëm çështja e padrejësive dhe mohimit të barazisë e lirisë të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, por ishte edhe diskriminimi në ekonomi. Dhe tani shqiptarët më kanë qasje në të gjitha institucionet, biznisi shqiptar ka qasje në të gjitha institucionet, ka trajtim të
të mirë, edhe pse duhet akoma punë për të bërë, që këto iniciativa dhe këto ndërmarrje të përparojnë dhe të zgjerohen edhe më shumë. Ne kemi bërë një punë të mirë me zonën e Tetovës, që deri tash është goxha duke përparu, rreth 2500 punëtorë, veç ma janë të angazhuar dhe pritet që në të ardhmen edhe 1500 punëtorë së shpejti të fillojnë procesin e punës. Kështu që në këtë zonë shpresoj që do ketë një përparim të madhë, sepse janë mjaft të angazhuar komuniteti norvegjez në bashkëpunim me biznismen shqiptar të cilët kanë pas bizneset e tyre në Europën perëndimore. Dhe tani janë kthyer të investojnë në... Po, sigurisht, sigurisht. Zotja Meti, politikanëve u jep të drejtë sovranit. Do të thonë, në momentin kur ai rikonfirmon në zgjedhje, atëherë ata kanë plotësisht të drejtë thonë se nuk kanë bërë gabime të mëdha ose kanë bërë gabime të vogla ose kanë bërë vetëm mirë. Dhe ju jeni prej 2001-shit kur mbyll konfliktin në Maqedoni, jeni politikani ndoshta më jetë gjatë tek shqiptarët. Mirpo, kam një pyetje parë lidhet me atë që juve, në mënyrën se si kam ndjekur unë ligjërimin tuaj politik, nuk jeni ekspozuar me ndonjë përjashtim në, po themi, në kritika, ad hominem, sulme personale ndaj kundërshtarëve tuaj politik. Gjë që për shumë dhe kam bërë tjerë. Edhe kjo ju jep në një mënyrë ose në një tjetër një lloj profili presidencial. Unë do të bëj disa pyetje, kjo është e para. A nuk e mendoni që ka ardhur koha për shkak që në këtë moment ju thoni, po shiko, unë do tentoj diçka të pamundur, do tentoj të jem presidenti shqiptarëve dhe Maqedonisë. Presidenti shqiptarëve, po në fillim pra një lloj në një forum, në një organizim që nuk e di se si mund të quhet i ngjashëm atë 2001-shit. Dhe pastaj të pse jo, nëse është pjekur situata, të pretendoni që të bëni presidenti i Maqedonisë dhe t'ja lini vendin të ri me mënyrë tillë që të ketë qarkullim elita, sepse çka ka ndodhur në kohë që ju jeni në pushtet nga 2001-shi, këte janë krijuar shumë parti të ndryshme, faktori shqiptar është përçarë, ndonëse ka arritur 33 vota. Pra kjo 33 deputet. Kjo është pyetja e parë. Pra mendoni që ka ardhur koha që mu për shkak të këtij profili bëhet një lloj unifikimi, profili pajtues që ju keni, që un për shembull me përjashtim të rastit kur jeni përplas me zotin Mendu tha që nuk kam parë ndonjëherë që ju të sulmoni dikënd siç ndodh në Shqipëri për shembull. Apo në Kosovë. Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë është të japi përgjigjet parës dhe pastaj kalojmë tek e dyta. Mentor, e para nga 2002 deri në 2020 kam fituar zgjedhjet drejt për së drejti, zgjedhjet e lira. Kanë votuar dhe na kanë përkrahur njerëzit. Çështja është që vërtet unë nuk jam marrë me të tjerët, sepse kemi pasur atë shumë punë për të bërë, sa që nuk ka mbetur kohë për të marrë me ata të cilët kanë akuzuar, apo kanë shpifur, apo kanë bërë lajme të rrenshme. Unë jam shërbyer nga një platformë. Ajo ka qënë që njerëzit me i bashkuar, që njerëzit arrin qëllimet madhore dhe jo përplasjet, sherret, sepse kërkush nuk përfiton në këtë situatë.
edhe pse me mu janë marrë të gjithë, po unë me askën nuk jam marrë. O pikërisht për këtë? Sepse nuk kam mundur, jo, të ta shpjegoj mentor dhe Alban. Mua në hetuesi në vitin 1981 më kanë maltretuar, më kanë sharë nënën shqiptare, më kanë rrahur si një kafshë dhe nuk kam mundur të reagoj dhe nuk kam mundur të bëj asgjë. Dhe përderisa nuk kam mundur të bëj asgjë atij që më rrahte, atij që më shante nënën shqiptare, unë asë si s'dua asë t'i shaj shqiptarët, asë me ndoj keq për shqiptarët. Po pikërisht mu për këta arsye, zoti Ameti, po pyet dhe mentori, ndoshta roli juaj mund bëhet në këtë situatë, mund tjetë, le themi, i një presidenti në thonjëzat të shqiptarëve, një përbashkuesi të faktorit shqiptarë, apo jo, mentor? Duke aspiruar një post që... Duke aspiruar një post që të takon përshkak të prerjes dhe përshkak të sjelljes. Unë i kam lutur të gjithë, i kam lutur që të bashkohen. Me të gjithë kam biseduar, sepse në shumë subjekte, 5 apo 6, sa garojnë, ne humbim, shumë vota i humbim, mirë po për fat të keqë kjo nuk ndodhi. Unë i kam lutur që të bëhen bashkë, le të garojmë bashkimin demokratik për integrim në njëra nën dhe të gjithë bashkë le të jenë kundër bashkimit demokratik për integrim dhe kështu mund të ndërtonim një pozitë dhe opozitë qëndrushme dhe shumë më të rëndësishëm dhe shumë më të dobishëm do të ishëm edhe për qytetarët tanë edhe për shqiptarët. Por do të ishëm të rëndësishëm dhe më të përfitshëm edhe prej komunitetit ndërkombëtar. Por nuk ndodhi dhe vështirë është që bëhen. Dhe aty jam bindë të... Kur prej zemrës plase ka thonë Fajkoniza ma leti bon një fest me mora se sa ti bësh bashkë disa shqipta. Atëre kalujmë të pytje e ty të mentorit. Shko, se... Unë e kuptoj që erdhe mirë nga ajo që ju thashë që jeni figurë përbashkuese, për nuk ku përgjigjit në atë se a ka ardhë kohë që Maqedonia të ketë një president shqiptar, a që përte për një dhejtë lufte? Po, shime, këtu ka akoma para gjykime. Okej. Mendor, e para, e dyta, unë asë njerë nuk kam menduar që të garoj për ndoj post të qoftë në ekzekutif apo qoftë afirmativ si që është puna e presidentit. Pavarësisht që është shkruar para 18 vitesh nga një profesor i Oxfordit me të cilën kam biseduar rreth 5 orë si një studim që ai e bënte dhe në mes tjera shkruan që në vitin 2022 Ali Ahmeti do t'jetë president i Republikës Maqedonisë. Pas ka shkuar në mandje? Nuk në dëgjova. Jo, pas ka shkuar në mandje, do në atë? Ja, pas ka në futur në mandje, atë? Jo, a i shkruaj. A i shkruaj. A i shkruaj, ti. Unë kam një pyetje themelore, e cila në fakt në gërthen disa prej atyre që mund t'i quaj dështimet faktorit shqiptar aty, dhe përsa kohë ju keni patur përgjegjësitë më të mëdha, pretendoni meritat më dha, atëre dhe dështimet më të mëdha duhet ju atribuani juve. Për shembull, unë po lexoja tani bashkë me Albani një intervistë të Gruevskit me cilën ju keni patë marrëdhënie të mira dhe unë për sa i takon pjesës të kontributit të tij për zhvillimin ekonomik të Maqedonisë, kam vlerësime gjithashtu. Mirë po a i thot, diku thot që politikanët shqiptarë thot, krejtë ndryshe nga ne, politikanët e BDI-së thot a i, dhe këtë piesë, deri diku unë jam dakord, janë shqetsuar më shumë për atë që quhet politikë e lartë, do me thënë me u marrë me çështje cilat tingëllojnë fuqishëm, si çështje e flamurit, si çështje e dy gjuhësisë thot, në kohë kur komunat vogla, kur ka fare pak shqiptarë, nuk e kuptoj pëse duhet të aplikohet parimi dy gjuhësisë. Ndërkohë thot që ne jemi fokusuar të thithja investimet huajat e ngritja universitetet të mira,
te përfshirja në drejtim të partisë, të figura që kanë studiuar në universitete perëndimore, BDI-ja thot nuk ka bërë këtë gjë. Dhe fakt është, këtu po shkputem nga Gruevski që të mos më akuzojnë ato çajtoret e shqiptarëve të Maqedonisë si pro Gruevski. E vërteta është që këto tre universitete që thoni ju nuk është që shquajnë për cilësi. E para, e dyta, kur vjen puna tek investimet e huaja, zonat ku banojnë shqiptarët nuk kanë investime. Dikush që është e ka këtë antiturqizmin, e ka kështu visceral, e ka organik, thotë që po shikoj se turqit preferojnë më mirë thotë të ngrenë xhamia te viset e shqiptarëve dhe investimet i bëjnë te pjesa slave. Ndërkohë që ka zëra kritik që thonë shikoj se turqit nuk investojnë te pjesa shqiptare se para aty i kërkojnë rushfet më të lartë, i kërkojnë 20%, i kërkojnë 30% ato kryetarët e komunave shqiptare. Dhe dyta shqiptarët i kërkojnë xhami thotë ose se nuk kanë kështu punojës të kualifikuar. Kjo është vërejtja që lidhet me mungesë në investime, në të cilën kam dhe dy fakte tjera që unë i shoh të çuditshme. Domethënë, ndërkohë që Kosova e ka bërë autostradën Arbër Xhaferi, është shumë e çuditshme se si ju gjatë këtyre viteve në qeverisë nuk keni arritur që të impononi ndërtimin e 14 kilometra rrugë që e lidhin Shkupin me Kosovën. Pra, dhe më në fund, pse ju nuk keni arritur ka një korridor të rëndësishëm që i lidh shqiptarët me njëri tjetrin që fuqizon edhe Shqipërinë, i ndërlidh Shqipërinë me Maqedoninë që është korridori 8 dhe eventualisht porti i Vlorës. Ju nuk keni arritur që të impononi ndonse ky është konstatimi im fundit ne jemi për bashkëbisedim këtu jo thjesht pyetje. Ju keni patur një qasje vërtet konstruktive sa i takon Shqipërisë. Kur nuk keni ekspozuar siç kanë bërë politikanë në Kosovë që kanë hyrë luftra, pastaj Rama i ka hedhur në gjyqje etj etj. Ju keni pa pse gjatë kësaj periudhe nuk keni arritur që të punoni për një strategji të përbashkët për korridorin 8, për portin e Vlorës, që do të shërbente dhe Maqedonisë, ndërkohë kur tani kur Maqedonia e ka normalizuar marrëdhënien me Greqinë, porti i Selanikut është sigurisht më i vlefshëm. Pra, nuk keni arritur të bëni disa gjëra që e fuqizojnë ekonomikisht pjesën komunitetit shqiptar atje, e fuqizojnë akademikisht atë, po flas për universitetet apo shkollat, apo investimet, apo rrugët lidhse me Kosovën dhe Maqedoninë dhe Shqipërinë. Nuk ka një traktat miqësie, ka traktat miqësie me Bullgarinë, ka marrëveshje për gjuhën, për emrin, për me Greqinë, nuk ka një traktat miqësie me Shqipërinë apo me Kosovën. Veprime të cilat do duhet të ishit juve bardhës. Dhe më në fund, me këtë mbyll, mua më duket se ka një lloj ambientimi me të keqen që është në viset tona. Për shembull, mua më duket çuditshme, këtë kemi diskutuar edhe bashkë çështjen e shqiptarëve ortodoks atje. Nuk është luajtur asnjëherë për ringjalljen e ndjenjës kombëtare tek ata, ndosë ata janë asimiluar në tonë 100 vjet të fundit. Jemi tërhequr nga mbrojtja e tyre gjurmëve të ekzistencës tonë që janë kishat ortodokse në zonë e Dibrës apo në zona tjera. Dhe kemi lejuar gjallërimin e ekstremizmit islamik brenda komunitetit, siç u vur edhe nga i luftari i famshëm i famkeq i Vjenës. Dhe ai ishte i lindur në Vjenë, po, i lindur në Vjenë, po gjithsesi kishte lidhje me ato dhe shkon çan ndodhi një shfaqje kështu, kryetari i Komitetit Musliman Maqedoni prej 40 vjetësh, unë e kuptoj që ata kanë një lloj autonomie në vendimarrje, prej 40 vjetësh i pa ndryshuar dhe në fund u shkëput da do rejqen, u martua me i zonjë të rejnë, ndonëse për këtë s'mund të paragjykojmë, mërë dhe 1 milion euro dhe iku dhe as kush, as opozita, as partit në pushtet, nuk u more me këtë qështje. Pra, është një tokë problemesh, që janë problemet ekonomike, problemet e bashkëpunimit kombëtar, problemet e mardhënis me komunitetet fetare, në cilat ka qalim, dhe si që thash, po e mbyllë ati ku e nisa, për shkak se ju keni patur postet më të mëdha, rolin më të madh atëherë dhe përgjegjësitë dhe kërkimin e përgjegjësisë do ta kemi më shumë tek juve. Mentor, më duhet të them që investime ka në pjesën perëndimore, në Strug, më thot janë kompani gjermane në zonën e lirë, në Kërçovë është ka qenë në zonën e lirë që janë 1500 punëtorë amerikanët, në Tetov, gjithashtu në zonën e lirë, janë Leari, një kompani prestigjioze
americane, ka kompani holandeze, ka kompani italiane në zonën e lirë të Tetovës. Edhe pse asnjëherë nuk është mjaft kjo punë, por gjërat kanë lëviz. Sa i takon koridorit të 8, vetëm vazhdimisht e kemi ngrit si çështje, e kemi vendos si prioritet. Dhe pjesërisht është duke u punuar, thot nga Ohri dhe Struga në drejtim të Karçovës, veç është duke u punuar, edhe pse me vonesa për shkak të problemeve të teknike apo mos për punimit të dokumentacionit të inxhinierik si duhet. Tani po kalon nga Kërçova një pjesë në drejtim të Gostivarit, gjithashtu është miratuar, dhe pjesa me Kosovën ka filluar ndërtimi, por ka probleme me çështjen e tokave, me çështjet pronësore juridike të njerëzve, të cilët kalon traseja e autostradës nga Kufiri për në Shkup. Por besoj që këto vështërsi, të cilat po hasen, të kalohen. Unë kam biseduar aso kohë me zotin Gruevski për Hekurudhën, që duhet të lidhë Kërçovën me Linin, dhe kam biseduar me zotin Berisha si kryeministër aso kohë, që Maqedonisë t'i jepet një hapësirë porti në qoftë në Durrës apo qoftë në Vlorë. Në Vlorë, me çka zoti Berisha u dakordu dhe me kënaqësi dhe shprehu gatishmëri. Me të ndëruar të pushteteve të këtu, ja kam përcjell zotit Zaev dhe zotit Rama, sigurisht që kam biseduar, me kënaqësi edhe zoti Rama ka pranuar dhe është biseduar në takimin e përbashkët kjo iniciativë sa më shpejt materializohet. Tani ne para ca javësh, jo më shumë se 2 javë, është miratuar në qeveri projekti për ndërtimin e Hekurudhës. Nuk kam informacion se kur duhet të filloj punimet kjo Hekurudh, mirë po si duket edhe Shqipëria duhet infrastrukturën e vete të ndryshoj, sepse nuk është konform standard. Çështja e Hekurudhave edhe në Shqipëri është një problem. Duket, si pas kësaj që thoni, duket që gjërat kanë lëvizur përsa i përket investimeve në pjesën perëndimore të Maqedonisë. Zoti Ahmeti, me qënë se minutat i kemi shumë të kufizuara dhe jemi në fund të kësaj bisede. Unë doja të akthenim edhe njerë të këpika ku e njësëm me një pyetjet fundit, nëse mundëm a jepni përgjigjen shumë shkurt për këtë, do t'ju falenderoja. Thatë që jeni intervistuar në gjykatën e Agës, por naturisht nuk mund të bëni publike pavarësi se e keni kërkuar atë që jeni intervistuar. Si dëshmitar do t'jeni atje? Nuk e kam idejen, nuk e di. Më thotë kjo është çështje që vendosë prokuroria dhe gjykata. Mund t'ju kërkoj edhe pale akuzuar? Mund t'ju kërkoj, thotë mentori, edhe pale akuzuar? Nuk e kam idejen, nuk e di. Po gjithsesi ju jeni i gatshëm? Sigurisht që kam shprehur gatishmëri, unë pikës pari thot e kam bërë, voluntarisht e kam bërë, sepse si prokurori, si gjykatë speciale, autoritet veprimi ka vetëm në Kosovë dhe në Shqipëri.
Ndërkohë, jo në Maqedoni. A jeni të një mendje që duhet vend në gjykatë Agës dhe të deponojnë që nga Fatos Nano, Sali Berisha, Pandi Majko, të gjithë personazhet të cilët kanë qenë në atë periudhë kanë qenë le të themi në drejtim të vendit në Shqipëri. Nëse e kërkon drejtësia, pse mos e bën? Ju falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam, zoti Ahmeti. Faleminderit shumë edhe për kohën tuaj. Gjithmirë dhe të uroj shëndet të suksese në televizionin që keni filluar punën tani. Faleminderit shumë. Ishim me Ali Ahmeti, kryetari Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim në këtë bisedë ku natyrisht në pjesën e parë folëm për sa i përket zhvillimeve të fundit dhe pikërisht gjykatës speciale, paraqitjes sot atje të Jakup Krastiçit dhe të Hashim Thaçit, ndërkohë në pjesën e dytë folëm për politikën e brendshme në Maqedoni ku faktori shqiptar pas zgjedhjeve të fundit, natyrisht në udhëheqjen e partisë BDI ka arritur peshën e tij specifike. Do të ndajemi me zotin Ahmeti këtu, do të kalojmë publicitet, do rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, do të flasim për Biden dhe për zhvillimet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Të shtunën, outletet më të mëdha televizive amerikane e shpallën Bidenin, presidentin e ardhshëm, presidentin e 46 të Shteteve Bashkuara. Pas pak do të flasim për këtë.